tellement bien trop envie par là. Donc on va faire. Është shumë e vështirë ta dallosh njërin nga tjetrin. E përpos në gjajshmërisë, ata të dy janë futbolistë e pasionuar. Bleuni dhe Bleroni janë rritur me futbol, anda janë të dashuruar me këtë sport. Përshëndetje, unë jam Bleran Azemi, vlloja më është Bleran Azemi. Unë kam lindur më përpora 5 minuta, më i vogël se unë është Bleroni. Jemi binjak që shpëshjet. Gjitha sa në veshëm njëjt, abden futbol luajm së bashku që 11 vite. Për futbol jam inspiru kur i kam posur 8 vjetë. Lindit dëshira për të luajt e futbol. Si fillim në borë të dhe së bashku duke luajtur. Pastaj e kërkuam nga prindit që të na dërgoj në një kryu futboli. Dhe pas asoj janë nesën hopat për futbol. Unë futbolin e dua shumë, kemi filluar së bashku me Bleunin deri në fund të tashim atë. Nuk kemi ndohur kur prej që kemi qenë të vogël, dhe do të vazhdojmë gjithmonë së bashku. Së pari kemi shkuar në ekipin flamurtari, aty kemi marrë hopat e parë, pas ta kemi shkuar në klubin Elite, Futbol Akademi, ta në klubin Erunën 19, kemi ushtruar me trener Gjisran, dhe më këtu ekipa apor jemi të Kosova Prishtinës. Binjakët të regojmë për përshtypet e të tjerve dhe komendit e shumëta që i morën. Dagimet, shiko, dy binesh, edhin, dhe nave që i busheshëm dhe atë. Për shambull, kur fillojmë të veshëm e njëjtë, unë për shambull e sugjeroj një duks, ky sugjeroj pantollat, edhin, dhe morëm i vesh, edhin, qysh po veshëm. Tani që ato që caktojmë, i bojmë të bashku, tani i veshëm ato dhe dolim në këmë. Unë jam pak ma i gjatë dhe nga zërit ndryshujmë shumë, por kur të bëjmë asë nga disa ku e nga dalujnë, e kanë më letë. Profesorët e kanë shumë zërë të nga dalujnë, po ashtu edhe studentët, me fillim duke nga pyetur o bines, ose cili ma i matë, cili ma i vugël, Bleuni të regon një ras interesant, kur gjyqtari deshi të përjashtën të nga loja për shkak të vëllojt të ti. Pasi se nga kam poshim binec, normal nuk kanë mujtë nga dalojnë. Pasi që kur dolem, gjithdo sen vetëm njët e bëjmë. Normal lejtorët shukët unë e kam problem të nga dalojnë. Po ashtu edhe traneri ka pak. Po ashtu një historie ka qenë kur kemi luajtur futboll, referi kon duke më dhënë karton të kuq foi kthi. Edhe tani treguam vetëm se na vinet, e tani vesh më një karton të verë. Ëndra atyre është që një ditë ta veshin fanelen e përfaqësuesës së Kosovës. Po shikojmë në menaxhim, mendoj një menaxher të fortë. Dhe të dolim jashtë të ndë një ekip që të mund të marrë mi hopa sa ma shumë dhe të kemi eksperiencë sa ma të reja, po ashtu edhe konkurrencë sa ma të modhe. Po ndë një shtetë për shembull si Gjermania, Franca, Anglia ka konkurrencë shumë të modhe për futbol. Ndoshta aty do të mund të bëjmë diçka shumë të madhe, po ashtu edhe të përfaqësojmë Kosovën. Të jemi binesët e parë të përfaqësojmë Kosovën. Edhe trenerit e tyre, Naim Pevçeli, i vjen vështirë t'i dalloj ata. Për mi dallu, nuk kom provu kur. E veç e di që njoni mlun mes, njoni mlun, si me thonë, shpicë. Prandaj nuk kom provu kur për mi dalu ose... Me emna s'kom provu heq, s'kom provu. Jo njësoj,
janë litarë dytë shpejt. Bleuni dhe Bleruni janë pjesë e ekipit të Kosovës e Prishtines që luan në ligën e dytë.